Faleminderit. Falendeshëm, çfarë është arkitektura për ju? Siç thon, arkitektura themi ka filluar prej vëdësimit të njerëzit deri në ditët e sotme kur ka filluar njeriu me u vëdësu dhe me ditë se çka janë materialet, gjërat të ndryshme të cilat ai ka filluar ti prej kato, atëherë ka filluar, më thonë, arkitektura, ta ndjejë njeriu atë me dorë. Prej kohëve të lashta, kur kanë fillu ato megalitet e para, kur janë bënë në, po thamë, para vitit 10.000 para Iresun, e deri në ditët e sotme, që zhvillohet çdo ditë e mashëm. Veç forma ka qenë ndryshme asaj kohë me sot? Sigurisht që po, atëherë janë përdorë materiale shumë të ndryshme, du më thonë shumë materiale klasike, materiale bazë që kanë fillu me punu me arkitekturë, ndërsa sot kemi materiale, them drejtën kështo, shumë bashkohore, me të cilat arkitektura edhe inxhinieria çdo ditë më shumë rriten dhe vlerësohen edhe më shumë. Do të thënë se tash edhe klasike po kërkohet në disa raste apo? Është vërtet që kërkohet, mirë po, gjasat edhe arkitektura është shku drejt modernizimit, thamë ka kalu koha e modernizimit, mirë po është ajo arkitektura bashkohore, e cila sot kërkohet më shumë, arkitektura minimaliste, e cila vlerësohet edhe po aplikohet më shumë trendet. Edhe botërore, themi tash edhe në Kosovë, se na jemi pak më vonë kështu me trende, mirë po edhe tek ne është duke kërkuar jashtë zakonisht. Me trendeve të mëse përndërtohet shumë në Kosovë? Jashtë zakonisht shumë. Është duke... Në bën juve kjo? Paj, që që, them drejten, në Kosovë është një farë kaosi kështu i arkitekturës, e cila nuk është kontrolu besoj prej fillimit se si që është dashë në bo, duke fillu prej, them, prej planeve urbane të cilat është dashë në bo ma heret, edhe me u rishiqu për siri, diri sa të vjen të ajë koncepti urban i projektimit, e diri me, në fond kur ka fillu me arkitekturën e ndarjes e objekteve apo parcelave apo objekteve individuale. Çfarë ju ka inspiruar që të bëni një arkitekt? Shqov, për arkitekturën, unë kur kam fillu të mendoj, atëherë ka qenë vetëm një, them kështu, një fjallë për arkitekturën, për deri sa më vonu në kom si fmi atëherë kërë kam këtë ndëgju këtë fjallë, mirë po me vonë duke kuptu se qka është arkitektura, kam fillu e përgaditit me i bo për arkitekturë, për studimet, cilat i kam fillu në Universitetin e Prishtinës, studimet e bachelori dhe master, ku i kam përfundu, dhe gjatë kalimit të viteve, gjatë kalimit kohës, kemi bo, dhe me thonë, disa revolucione, thamë kështo në përmirësimin e jetës në arkitekturë, sporit tonës, e më pas edhe të njerëzve të tjirë me cilët kemi punuar dhe bashkëpunuar.